hapet. Ama nuk pa jo shka njerë. Ju nuk e dini se si bohen muçkat. M'duket s'keni ngju hala për çuçkat. Mirë mbrëma telespektator të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodin e 5 të Natcastit po Çuçka. Mirë mbrëma në epimie, faleminderit që na bëni subscribe, mos harroni të vazhdoni të na bëni subscribe dhe follow në Instagram, Facebook dhe në TikTok. Atmosferë, atmosferë, atmosferë. Mirë mbrama, mirë mbrama. Mirë mbrama në epimie dhe ju të gjithë, të cilëve u mërzitet. Ta futeni në gjithë rrjetet sociale, ju futeni në Çuçkat.dale.bk. Ah! E goditi. E goditi me të parën. Po. Çuçkat.dale.mk dhe aty çuçkat. Dhe aty gjeni të gjitha informacionet bile bile e keni në atë Lule bi e mbush kuti. Sallam. atë voto. Atë mesazhin e dikut. Voto sot se nesër o vonë. Mesazhin e kujt? E dik e KSHZ-s, fal. Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Državna izborna komisija. Tik qa voto. Dik që Ma- Atë i thot, domethënë, shfrytëzohet të drejtën tënde demokratike. Për të votuar. Voto. E drejta Ose i mëson këta tashmë 18 vjeçarët. të sapo votuarit. Po, ato që s'din të votojnë, ta ditë ku ta fesë letrën ai. Po. Mëson ku ta fejs. Po mëson që po do të me thonë se juve për fat keq u dogjët ju. Javën e kalout shkout kot. Mendoj me atë episodën e fundit që i u rakëm lak në këto në fund si i bëni dallaveret para zgjedhore. Mendon e ke për ne personalisht. E kom për ju kandidaturisht. Kandidaturën tonë Kandidaturisht. që u shpallëm. Pa u shpallët e u shpartallua. Shumë frikë u shpartallëm. Së ne majtët. E po. Ne a katëm t'i mësojmë miletin se si duhet votohen, si diku, ama nuk e arritëm qëllimin, se na dul videoja në pa se bëjmë malverzime, Dallaverzime. dallaverzime politike. Dallaverzime personale. Pa. Po, e ne nuk shkon, si thoshin ka një fjalë serbe, po do ta them shqip, nuk bie vetëtima në Kopriva. Ah. Ose ne që e gromu koprive. Ose turshe burmas shimshe koprivata. Dhe me thonë që se nuk ina në ato tipa që motivojmë ato sene, prandaj na dështu e ne ndoshta. Shëve, ju nuk jeni Jo. tipa që i boni ato sende, ama te për shembull adis personalisht, Po. shumë më ere lushe servili. E po e lusha se vllai kom pas pon me servila plot. Ka pas përvoj. Me nder me thonë, Është servilizuar. Servilizuar. Kom, po, kom do përvoja kështu personale. Ke e pas ne- pikujt bjeri. Sa do kudo, unë Kudo sado. kom pa, kom më ka radhë një sen se, po kom sot një sen, e ne të paktën jam sot sellem si ato, se jam pak aktor i me shupi natyrës. A je aktor politik? Jo, nuk jam aktor politik, se s'jam politik, jam E ka prej natyrës se është veç me një ngjyrë të fytyrës. Si ishte? Yrës, yrës, si ishte e Yrës, yrës. kënga. Megjithatë, po është e vërtetë se unë kom një 100 vjet, kështu, Eksperiencë. më vërtet eksperiencë, ne kom pa servila, po Bajgi ke heken atë. kom hek bajgji çto fjokët se më kanë ra kot e kot, I hekave është. po edhe kom pa në njerëz të mirë na lënë Ka njerëz të mirë politik? ka. Ka njerëz të mirë politik, oni se ki bën au iu, Of, of. Duhet kjetë, statistikisht. ka, ka, ka në të këqija, ma ka në të mirë. Ka, ka. Si do qoftë e din. Nejse. Te Galil, s'ke pas shumë eksperiencë. Unë personalisht nuk kom pas shumë eksperiencë me servila. Unë e kom qenë afarist, shumë. Si thot Adisi, esnaf. S'ke pas ama në te merë malushe kryetari. Shef, taj une nuk kom qenë aktor i mirë picog une, kom qenë belagji, ama kom pas synime në une. Mendoj. Ambicioz. Ambicioz kom qenë për të bërë një kryetar komune, edhe pse nuk mu plotësou dëshira për të bë realitet kryetar lëku, ama virtual në kështu, ja arritëm qëllimit që të kandidoj një kandidaturë virtuale ta bëjmë për kryetar komune. Në u bo, goxha panik u bo. Vallai në qytet ku rrojmë ne, Më gëzon fakti për shembull kur dal shesh sidomos ditave xhuma, kur më shohin kështu pizzicato. Thonë ku je kryetar? O kryetar. E nësi ngjesh, e? Si kryetar? E ndjesh i privilegjuar. Edhe kështu kjeni, si të thom, mburje. Mburje, shpi Të vogël, mrenda, e kështu din, thoje, ashtu. nuk, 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 nuk e veten, ë? Po, Nuk e vet vetëm, unë edhe pse po thom edhe nave, si të e din ka ora tjetër ku të da kryetar ku Po, e din. pak fotelja ku është Gufe, një Ja, zë. sen, Vin interesant, vin, besoj se nuk du, nuk ka ndonjë ndjenjë keqe ti jesh kryetar ama. Shefe, ama ne, ne unë sa kom informata kështu jo zyrtare, ne zyrtare, më kanë erdhur do foto kështu pi paparacive. Kështu bo bajgi do mbledhje atë ka shtabi jot. Ashtu, a? Kom pa do foto. Ato janë mbledhje spontane. Spontan. No, no, kështu më ato tubime ishin, nuk mbledhje. Tu- A Tubime, be a. sheftaj. Se Fort nuk ka ka politika ki? Nuk Nuk jam ka, me ka mo. politika unë, ama taj unë jam me një lokacion të Frekuentuar. frekuentuar ku frekuentojnë edhe kandidatët e kryetarëve të komunës. Promovojnë programat e tyre. Promovojnë programet e tyre. Ne jam një tip i promovueshëm. I promovu shumë lek. I Bashkëpunues i promovueshëm mirë. lehtë, e din kanë erdhë kandidatët për kryetar komune. Bile më kanë thonë ku je kryetar. Oh. E din, po, si kundër kandidat ashtu. Ashtu të kom pa, a? Ka Kena trajtu debatuar. si kundër kandidat. Si ke bo debat Alice me këto? Me, Po, me, kemi me debatuar aty në katër sy, I shpalosët programet? i shpalosëm programet, unë e programin tim, ato e kishin ndjek normal, A ato nuk kam erdhën. pas si rrezik ndaj ti e kështu? Po se di, duhet ti i pesim ato. Unë nuk jam i rrezikshëm. I but jo. Jo, si kundër kandidat thon. kështu. No, kështu ishte Nuk ecën, nuk ecën. Nuk ishte një si do të them, një bisedë miqësore Miqësore, me kundër kandidatët. Me, me, me homologët, ka fol me Me homologët e- nuk kisha problem do me thonë për muhabet atë se unë jam kandidat virtual ndërsa ato janë unë jam Potencial. abstrakt, ato janë konkret. A, më më intereson ata kërkon votën. Po, ma kërkon votën, normal. Ndaj, parat kanë erdhë, nuk thanë nama votën, kështu nama votën, a do na votosh, nuk petën. A do na vetëm se përkrahni. liftosh, A do na përkrahni, çdo se normal, e din, si se cëllin e ne përkrahim, nuk është si na përkrahin ato ne, ne, ne i Ne, përkrahim. ne i mbështesim. I mbështesim, po, fort, në për programet e tyre, shpresojmë të jenë të suksesshëm në ciklin zgjedhor, se ne pak sahate hipën heshtja zgjedhore, ne mund folim ala, Po, në një gjysmë saati. kështu që nuk e kemi ne, A problem. kemi drejt ne të folim në heshtje para Po, një në 12 mendoj se kemi drejt. Ama ne nuk kemi politikuar. Nëse ne nuk nuk kina mo në politik, ne Vërtet mund si folim thojnë në mas një 12. shembull i shumës. Një jesë një politikan, shumë, Politikuaj. Të. Ala ma shumë, kështu nëse don ta bësh a, të, ja. politikuajt. Po. E, Ku metëm? E, Heshtje parazgjedhore. Kemi drejt ne që nuk kemi politikuaj të folim. Po, mund të folim ne kush na nalën ne. E ne kjo është ja parazgjedhore. Kjo me vërtet ndalet propaganda politike. Mirë po, nuk ndalet e folmja në vesh. jo, Të pra mund ti thosh A do me thonë kjo t'ja kërkujsh në vesh, kështu, t'ja kërkujsh në Qysho heshtje. votën. teknikisht, do me thonë, hes, heshtja heshtja parazgjedhore teknikisht është ndalohet mediumet të reklamojnë, të bëjnë reklama, Ligjërisht. politika ligjërisht një 12 e ne mbarojnë një ditë para zgjedhjeve, 24 sahat para zgjedhjeve. Do me thonë pi Ama nuk e- fuqishëm piskllome kështu. E, me votën. A mund shkosh ke Pis vesh, piliton. Ama ke veshi. ose ta rokish për vesh. Ose ja ke veshin pak. ne i Si thoi- Tyson. në një Do me laf. thonë, kitë fushata që i bëhet me këto propagandat e mdhoja, me këto reklamat e mdhoja, në fond kanë 24 sahat që heshtje parazgjedhore, në unë mendoj se kitë muçkallëqet, kitë çuçkallëqet bëhen heshtje. Shef që shkallëqet nesin për ma herët. E në mu shkallëqet. Bile bile mendoj se në heshtje parazgjedhore hipën edhe në çmimi i votës. Më varet, pazar, po, taj se vin fundi. Last call, tickets. Last call ticket. Atëherë, rritet intensiteti për nevojën e votës. Do me thonë, ka një boost që para më sa keq së folish, a shumë duhet vota. Ajo është që sho, sfida. To be or not to be. Ama çmimi hipën. E Më varet, çmimi. me E vërtet, sa shkon sa shkon çmimi i votës taj? Më varet, pakicë është shtrenjtë, kanë hip votat, ama nëse është pon për shumicë, do me thonë. Është, bëjmë dhe një çmim, nuk është problem. Merren a vesh, bëjmë Po mund pazarllëk. bësh me shumicë shumë çmim të mirë. Po, me shumë se. Në që vi familje 2-3 votë shek kështu nuk je sa do t'i paguash më herë ati ta vjesh, a nëse ka dhe një familje kështu shumë antarësh. Mund kështu të bëhet dhe një çmim i volitshëm. Ama ka daleve si kush, unë mendoj se asnjë nuk ka interes të bie pak vota. Ki duan shumë. Po qëtej prandizar ato familje me shumicë si janë janë ma shumë Kanë në funksioner. kanë në funksionere. ndoshta. Pes breza po ndërzhave nuk ka pas asnjë kjo. S'ke, ti nuk ke vota. Nuk ka qa. Nuk e di. A, di s'te si. Unë unë për vete vota ime shkon ke vendi vet. Si New Yorkes që je. Vota ime shkon ke vendi vet. E di do të vota jota? Po, po, po. A nuk e shkon. shet votën? No, nuk No, e shes. unë Votën, vota im, një vot, një vot që ti, di vota, di vota, e ka vendin. Sa vota e vet. kjete? Unë nuk i kam, unë unë e njohëm për vet. Varet e 1, 2, 3, 4 i ka sa gllob. Mendoj me një çate. Ma gjont, ma ti tje, sa mund shkone, që se di. Nejse. Te sa vota ke? 4, Sa gjatë njëti. 4. 4 vota, Ai shet. i shes, që nuk I i shes. sheta. Me një herë. Varet pi çmimit. Nuk mendoj se i shet ki se ashtu thot. Nuk i shërben Llafi paqe bi. se- Ja, afarista, i monte në i shet. No. Në i shes, me. Nuk është S'ka gjo që i s'paguhet, o Adis. Vetëm çmimin duhet të kështu. S'ka gjo që i zbjihet. Ashtu. Po. Sot do t'ja godisi çmimin. Çmimin duhet. Se cili uh, produkt e ka blerësin e vet, ashtu thonë ne në të Afaristët, vërtetë, domethënë, Në musëm ka erdh hala blerësi. Të ndje. Shumë thjesht është ajo. Shumë e fortë që jo që. Nejse, jo ti mendon si afarist kështu si nuk mendon si, Po nuk mendoj si politikuaj. si nuk si politikan, po kështu si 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 patriot pak mendoj, si si vizionar të mendoj pak. Mirë, është mirë, i shërben paqes. Mirë dhe ishte. Mirë dhe ishte, a. Më dhe ishte. Që no vota nuk duhet shetet. Qish duhet bëhet vat? Vota duhet bie. Se duhet ta ndrojmë pyetjen, sa bjihet vota, nuk sa Nuk shetet. sa shetet, se shumë shetet vinë shumë shumë pa lidhje. Merro ta bjish votën. Do me thonë, merro gjosh një grumbull vota, ti bjish me çmim të lirë, edhe ti ruash një në heshtje, e ma pa Ti shesish. Po si me shet konë, nuk shet speca më vëlla. Po që ashtu e kam bo, vëlla, Marketi ka zi. Kjo të fushatën, di javë që shkam bo. Sa vota kjete, sa vota komun, thot njeri, a, se dini se ato albumat me futboll që i... Slikicat i ndrojnë. Slikicat që i ndrojnë. Që zbinte shukeri, E më. kom, e kom, e kom, e kom, se kom. Shukerin Qështu i asë, kam bo unë jam punë të bo. shukeri në këtë. Shukeri. Nuk dihet ku është shukeri. Që ashtu i kam bo. Vërtet si po duk fushata kështu që një ditë tre javë, sa, sa u bo. Fushata ka vlo, Ditë tre javë, 19 ditë. ka vlo të i Nuk do ishte të thosha një mund. kryetar. Të i regjia ka vlo fushata, Regjitar. shoku regjitar. Më ka qenë e frikshme ka qenë mendoj për politikanët. E ne Si mendon e fryqme ka qenë? e frikshme se Fryqme ka pas qenë për njerëz- miljetin, nuk ka qenë për politikanët e fryqme. Për kundrazi, kjo është sezona. Mush numrin në tubim, valla, mush numrin e për Takime. takime. Po, mushën e numri, mendoj. Këto e fryqme është për miletin. Se mileti han pejnë papare gjatë fushatës. Knoqen. Nuk është e fryqme për politikanët, se politikanët do të paguajnë çastesin që i- të bjin vota. Nuk të shesim ne vota, po ato Ashtu, bjin me- vota. me qebapa. Me qebapa, me hamburgera, me pistachio. Dënjon, varet kush sa shejtet. E, ato argjisin pare, bile bile unë do kisha sugjeru sipas mendimit tim kështu personal, të jetë sa më shpesh votime. Po. Ishte më e frytshme për miletin, hala më e frytshme do ishte. Nëse Po, unë e kisha për politikanët e në si proces zgjedhor si ka ecë, mendoj se ka pas kanë qenë ferde demokratike, ka qenë fushata. Nuk e kisha për të hongmin. I kam gji kesha me Mirë po, karticë. e ne... nuk e di atë. Nuk e di atë, mirë po, ë, dusha të thom se, se dhe harrysha llafin, te Aj. regjia po e harrova prap. A, pe se nuk ka probleme. E, harrova. Kit kap ngoshte me politik, kit kit Ki gjek. matirati. Kit gjek me politik. te, Nove nuk e ka kisha llafin prap së më teket. A shejten votat me këste. Ose me faktur, a mund ta E vë. për ta mund gjek. Nuk e di. Te do të thoj se e, është e frytshme për politikanë se i kanë mbledh njerëzit në për tubime. Po. Kit në I kanë rregull mush ajo. vendi amon. se, Ana, po. Njerëzit në tubime i kanë mush. Ka një hamburger. Po, ene, ah, ku do të them se mund tek. Ë, nuk mund votat këto zgjedhjet të mahen si cilën 3 muaj se 10 milion euro i kushton shtetit një palë zgjedhje, përafërsisht. Komunale. 10 milion euro Po, me kështu komunale. Një komunë sa kështu Komplet regionale. shtetit. Do me 10 thonë- milion i kushtojnë që ato letrat si i votojmë ne. Po. Nuk që të Që letrat, e në pare që Procesi. va. Shumë pare. Komisionet që paguhen e kuteja, e letrat shtep me organizime. Bile që bile me buhen. afet lapsin, hala më me një 4-5 milion gjym satimve buhen kështu ujë pagasen e hamburgera. me ka pes që ba. Këto A ke pare ti pas a shkon ujë ti pagas zgjedhje? Shkon. Si në ato zhurkat. Shkon, nuk merret e vesh. Vetëm e vërtet njerë, këtë vetëm e Europë, Pa, harxhitet. këtë energji jon atë. Trans, trans janë njerëzit ujë duhet, o. E ka ve jon. Njerëzit atë. E, po vota me pushë duhet s'mlidhet kollaj. 10 milion euro i kushton shtetit, Po. bohen një palë zgjedhje. Po. Që ato pare jon, paret e Popullit. popullit. Të shtetit, Shtetit kush e pare? Populli. Populli, ato janë paret e popullit. taksa paguesi. Taksa paguesit. Kështu ne japim, i bëjmë ato zgjedhjet, ama mirë. Na bartkehen kene ato Po pare. buhen për ne. Më thonë për atimve 10 milion, një 3-4 milion bëhen letra për shtampovatat, e? E në ato tjera ti ham ujë në hamburger. Unë mendoj prap Nuk, frytshme është. Nuk janë bashki. Një, një 2-3 milion janë ujë edhe hamburgera, një 2 milion shkojnë letra, edhe të tjera shkojnë në xhep të shurdhë. Ato hope kështu. Nuk ka lidhje. Në xhep të shurdhë. Ka Nuk them lidhje. se kushton, kushtojnë ka lidhje? zgjedhjet, Lila, kushtojnë Kushtë, zgjedhjet. pa ma prap be qef han pejn mileti shefen me njëri tjetrin. Unë prap jam i mendimit se se cillën 6 muaj me u kështu me pas dëni pal zgjedhje cikël zgjedhor. Do ishte më. Do të cikli tamam si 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 o. Pse, be, vlla, Se do ishte muj. mirë. Ha? Se cillën muaj. për Që në shembull. si cëllën vjet, kina po mo ina dërmo tu, tu, gal, tu garen në përfushat. A be Ne te. marra vetë garant si sullhan. Ha, valla. Varet role ka atë. Ai që i han. Ai Edhe ai që i pren, garendën. Ai që i garendën. Po, Edhe ai që i mush xhepa. Është shumë. nëse ka e në ashtu. Kjo, këto ndahen sektoret e... Sektoret e E punës. aktivistëve. E, e fushatës janë. Po, për herë ka dhe një që i han, ka dhe një që i garendën me gjithë zemër, ka dhe një që i sas ponët, ka Kush e dhe një han që... në fund? Mileti. Ai që garend me gjithë zemër. Ai e han për Populli. herë. Han për herë. Zgjedhje, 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 se cillën 6 muaj A zgjedhje. e ka dhe një që i del, ë, dhe me thonë, garendën për dalë në siret. Ato janë më të forti. Këto janë më fakmonat. Shtien një. Tak, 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 Kush dale si A njoni garendën gjithë ditën për tubimin, garend, garend, baj karike, baj ujta, baj atë, baj këtë, baj këtë. Zduket. A është jo, kur vin po na ke siretin, vin ai me sakun. Trak, shkoj. Kush ishte, Do që shkoj. ku ishte? Po si? E në ato mapa i i i, i shtridhin ato të merat e, Resurset. e resurset e qeveritare. Jashtë toksore. Është e na jo një farafceje. E na jo është një farafceje. Ama sa o halal nuk e di. Në është halal. Politiqaro halal ti jesh. Mendoj. Po ma halal se politiqarë. Merresh me politik nuk Si ka. politiqarët janë kitë njerëz të mirë, ashtu? Pa, ka anet me rëndë shita e ku e di unë. No, Si no, mas mendimit politik, tim. Unë mendoj se ka njerëz të merren e pak më të merë. Ose të këqij ose pak më të këqij. këqij s'ka. Nuk ka vetë. Ai nuk ka i keq, ai nuk ka i merr sa i tjetri. Po, su në mreje kupton. tijet sa Di, ai. diplomaci. Kupton. Këto duhet luhet diplomacia. Cëlla diplomaci të luhet. Pa diplomacia me me që... Po prap jam zgjedhje, zgjedhje, zgjedhje. Ti prap se ka se tre gjashtë muaj, muaj thu. nuk- Ka gjash, ka tre muaj lodhesh shumë. Me din cikli zgjedhor, kjo ajo, lodhesh. Tamam e ka, se një muj fushat, han, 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 ma pa 5 muj tjesin, pushosh. Pa, për tu an ankodën i sent. Më nuk ka vetëm se për të hangër për të pejnë. Kur afrohen vakti zgjedhjeve, njerëzit e ne punojnë më shumë. Mendoj. Më reu nëjës vinë era asfalt, era Era asfalt, Je, era. vërtet, Ka dalim gjithë ato bagera, një, një muj para zgjedhjeve. Ato nuk dalin, ato dalin pi kontrolle. Se ato dalta jonë. Ama një të fejkta. Po, fejken e ne Vinë një i njes për vaktin e zgjedhjeve në bagerat i njes. Nuk njerëzit e në bagerat i Ama njes. e ke pa, shyret i mothave në, në fushat. Po më i është që punohet. Ka Do thonë be një harxohet, Paret paret e e popullit. punohet, nuk- s'ta prish tjefin asnjë. Te e shane, thot hape si nuk ka problem do Që bëhet vetë me... ti ftoj një shembull unë, ti A vet- ke edhe një dhe një familjar se të ndërpreva ma. Beti, Se nuk ka problem. Kërkojmë falje. ë ke edhe një familjar që ti nuk e ke pa e në për Bajram. Nuk e ke Tubim pa. me shef. More qysh tubim ti për t'ja kërko votën ke shpeja dhe ti shkysh ke zilja dhe ti bish aty. Ha thoj se jam gabim. No, nuk, je Ta nuk je Jam gabim. Do me thonë kjo i afron në familjet, Nuk se fushata. i afron e familjet. Po detyron ta bësh kushërej dhe një që se ki e Që kushërej. nuk e ki, do Veç ta t'ja bësh. bësh mendën, po ti kushërej. Do ta dush me zort. Do t'i shtresh aty, zhak do shkosh. Po ç'ashtu është pjesë e lojës anë ajo. Do me thonë, i ka në benefitet e veta në fushata. Ne e kundërta, mund të ne i idhnon kushërit. E në ajo po, Këshillarët. ama më shumë janë këto predispozitat për t'u afro me kushëri. Predispozita. Për të Predispozita. Për, vallaj për mendimin tim budallaj në fushat, për mu budallaj që i paguan kafen vet në fushat ose shkon të hajë dikun bukën dhe që fit dorën në xhep. Pa, e, shfrytëzon një rastin, milet. Me ç'do të shfrytëzojnë ma. Me Ta i te ma- jam, Ta i vën ma hamburger. ka met se heshtje para zgjedhore të hene. Pak ta i ka met mos u thonë inshallah shkrim krug ditë. Po që në di aftë. Gat të zotën e dia. Qysh ndodh nëse shkohet krug ditë? Pe në dia. Pra ka Në dia. Vazhdojnë zgjedhjet. Në di aftë. balotash. Hala ma shumë rritet interesi, hala ma shumë rritet interesi. Çmimi i votave. Për qebape. Hala ma shumë rritet çmimi i votave. Qebapit i jep vlera e Kitro i vlera. kupton? Burekut e A din, të mjafton. Do me thonë, e, e shefat kundër kandidatin ose kandidatin ose kush do qoftë ai. Thot, o, vlla, ku jeve të pe, të vish të pejmë një kafe, se moti s'të kum pa. Të e dim se fkate. E ndi bua sherë budallë. Tet porosit buka. Ave det gullashi të reja. Shkon e sollati. E E ne më u bëj idiot, ngjoja programin njeriu, ngjoja ideja atë vlla. Qisht kushton njërë të hash një gullash aty janë në gjona Mufte. i folë. Janë gjë njeriu i ka vizion, ka idea të qarta, më pa i ka e ke pasi i kanë mësuar përmendsh. Njerë dhe kondi. Se do hala i lexojnë mas kamere këtë letra. Ta duhet ta afesish atë programën e Nvidia-s. Diftoja atë aplikacionin lecova Ah, po, më fal, ja, për të gjithë ju që do të vazhdoni në rrethin e dytë, që të bëhemi i madh. Do jeni ju të mshef, atje, çe. S'ka problem? Uh, për gjithë ju që dhe vazhdoni në krug ditë, sidomos ju që va bëni video timve kandidatëve, këtimve për këshilltar, Video gjit. video gjit. Uh, më i vëndoni ato letrat ke ke kamera onësh, kështu që i të lexojnë, se i qitni i qitni kandidatët si të hopët kështu. Me sej. Do me thonë, ka një e, plugin një, ose një aplikacion që e kam bo, kërkon një pak ka interneti më i bëj reklam, ajo ti lirisht mund të lexojsh këtu që ke letra, ajo se ti çon drejt ke kamera kështu. Rrap. Ajo ti qetë sejt. Do me thonë, të, se ai ti se i lash çuçkatatarët vetë aq. O, A din ku o problemi? Na duket interesante ne neve. Po një ma, a din ku o Jemi në problemi? cikël zgjedhor. Nuk për të një send. Se te del premton para popullit, del premton para popullit, një gjë që nuk e din as vetë që do premtoj, se ta ka shkruaj dënjon ti duhet ta lexosh. Po. Nuk je binc, sunja sunja Duhet të jesh bindës. sunja thithi Me, votën. me bloko aplikacioni mund të gjesë një se shtremë. No, no, ajo edhe këto blinkat i. Grushën të shef mi gjita. Provonja, besoni se ma bincëm, ma binc, ma bindës dhe jeni krukun e ditë. Ose, Infrastrukturë. ose balotazh. Nuk shumë uh, aplikacion që do t'i shërbene mendoj fushatës. Po, për zotin, se Vallahi u po bo më pare gati su çudita botës. kur e pash. Nuk e disha se ekziston. Ama njerëzit punojnë. Njerëzit punojnë. U bom gazi botës. Si shkon kjo procedura taj e fushatës? Si o kjo atmosfera? A bën të ma spjegoni pak ju me muhabetet e tuja? Çish do ta Në kafe, në shpej, në... Hajde me Lila. A ba me folë? A ba me thon. Po. Shkojnë shpejt, vllai. Freedom. Personalisht, diftoj. A unë që shkon pa një herë. Nuk që shkon pa, po që shkon përjeto, ke shpeja. Ai. No, na jemi anvise. Baba anvis. Unë jam punëtor, Familja am visë. po, familja profesionale anvisrore jena ne. Shkoj ke shpeja ha bukë, e kom mush gojën me bukë. Vin nona thot. Qish, kush do fitone? Po ta di unë kush do fitone? Kisi është, a do fitone, as do... Ku e di unë a do fitone? Nesër, jonë, mas nesër zgjedhjet dhe shohim a do fitone. Pse te qish kije? Nuk se e kije gjalit po në shtetit. te e kije privatnik gjalin, te qish te ngrejte. Po nuk se e di ne jena ene familjarisht amvisror, ene... Si i bie asaj? Opozitar. Opozitar. O, shpirt opozitar. Kush do që ti pe, ne mas 4 vjetëve nuk e du. Ashtu. Ta be kush do që ti e, ne nuk e du. Qa që ka afatin ke Ankesa ka ke, për shembull. Nona im për herë është opozitar. Shfaqen pakënaqësi. Pak knaqësi shfaqen, X, Y, arsye time ka ajo. Unë e buk kom shkot, ha, ajo të ej, me politik më ire, tonë vlla. Ajo rejnë O me bo mu. analiste. A be qish më folim ma ti qeta i O bo, analiste. nëna jote syla. Dhe syla. E lem me kaq. Të i zejesh, rokesh, që shkijet e me politikën, këti s'ja hapun votën. Po si. Të i rrem pja gjaj, kërcen babi pja gjaj, thot, pse më ja hapish votën? Gjani më i është ai. Po. Qysh t'ka bo ai te? Ku merr vesh te ka politika? Te shkon hiq ke djesi ke diqoni kom pas shumë debate publike kështu me kundër kandidatët. Po ene ke shpeja ku shkon tra atej s'është atej, s'ën rresh rahat pa politikë, o vlla, se det përzihet ke buka muhabeti politikës ene te nuk bën më i raj buka ke luksi, masi e han. Han buk me politik. Han politikë. E vërteto, e vërteto. Ngopesh me politikë. Ene nuk bën ene gërg bile. Pajtohem me Tërt, po. Pajtohem me me kandidatin ton, Alili. Ka men, ka men, bro. Fushato Sa një. sa se fushato Të me buja këtë mate. kryetar, kryetar. O, fushato. E, kryetar si isha të thonë, Regjitari. nuk thonë shpej, Regjitari. regjitari. Regjitar, e, nuk vetëm shpej, po të dalish në çajtare, dhe shkysh në kafe, dhe shkysh në diqan, bu, abe buk dhe shkysh dhe bjish, pa i buk që që thotë habe, si janë hallet. Te si janë hallet, e din, no, Në me para ka. Ma e forta ose te, din se për që shpejtën naj. A më bosh, kuse nuk di, kuse më pejtën. No, be ti ti tho, merën, duhet në kjo, në ajo, në kjo, nesën ti ma filozofin tonde, e naj me kalin e vete, dhe hipish në taksi, taksi ose ku do të shit hipish, ose, ose në bëllnec, te i mund shkish me temperaturën, ai thot, ho si janë hallet, si shkon pona, a ke gjotë një sen? O, ose po të godit e, numri i temperaturës fiks me të një numër të kandidatit. Ai shareto kjo. Isha rete jam. E, në që kështu kjo po, dhe me thonë, po në fushata, ma kitë falin, kitë njerëzit që janë të involvot. Kush falet bosh jo në xhameja. Falet. thon. Nuk do të thonë falen këto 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 sende, se nuk vazhdojnë ma, po interesant sikur se ndron këtë atmosfera mas. A më ka, Mas ka, fushatës. no, ma e forta është ajo, se shtojnë në heshtje, ki di vendojnë në profil numrat që i, i preferojnë, marrë vesh, do aktivistë. Po. Jam Ta të mushin vendoj numrin e Numrin partisë. 13. Ha, ve, që ti dhe vendojsh numrin 13, ama ajo do ndodhe në shtaj mas 12, si për vitin e ri. Ki di vendojnë numrat, Ajo është demek e ma. Si retin se ne të vendosh vetëm numrin mund ta nuk vendosh. ashtu strategji kjo e politike. Ki ti vendojnë numrat, Mesazhe subliminale. po, edhe Sensibilues. të dillën më 7 në këshëm, ato që kanë hup të të kthehen ke profilet e vjetër. Po. O, Ato që kanë fitoe majnën e pak ma Ato e gjatë majnën e demek. pak. Ha ba thash. No, nëse ka kruk dit, No, no, me njerë dillën hiqen ato. Hiqen, vazhdojnë, bile në ato portalet, faqet, zonjë ndrojnë emrat. Po. notifikimi vërtetë, mos kjo. change it his Po, po, profile po, po. picture. Pi, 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 për shembull, partia politike për presh changed his name to Steve Flia me Jobs. porosi. Bëj fli me porosi. Po, e ne interesant se e diella sasën, e hanë e marrë pak rej njerëzit ashtu, a, e ma pak kalon. Kalon mësohesh me atë situatë, me atë rezultate, ne. Pra të kesh në normalitet. Unë z- Ajo. ponën kom pon, gajlet madhe. Qish, po, Darsëm kom. Po, ki urime. dasëm e ka që. urime. Erdh vakti të luhet breakdance, ha? Erdh vakti të luhet breakdance, dillën botime, tonën synet lëqet, Për hajë. nuk ka për mu. Të i shumë frikë dhe të kesh ke normalitet. Po, unë me njëherë. do Me të që jemi kem. ke këto muhabetet në për shpej, në për, në për kafe, në për çajtore, në për diqane, në për bollneca. A, a ke pa se ka disa lloje të njerëzve që e nxisin debatin. E, po ka. Ka, ka, ka. Ka, ka empatimin që ta mos impulsin. Zakonisht ato që e nxisin debatin, ato janë në mision. A, misionarët. Misionar janë ato. Do me thënë, kategoria e parë janë misionarët. Misionarët që janë kategoria e parë, ai që e e ndis zarmin, ma pa. Rastisht mund ndodhe dhe një kështu që e përkrahan misionarin, pa më e ditë sa ai është misionar, Pa vetë dije. i pëlqen vlla thjesht muhabeti, i bashkangjitet, e në nesin sulmon njën, ai thot vetëm po, me vërtet që po, me vërtet, mere ka ki, ma pa ka dhe taj ma shumë se ki, ai troket për ta rok një kalimtar rasti kështu një T'ja bëhe mende. Po, t'ja bëhe mende. Ma ka në pjatimit që e mos impulsi. E, ato janë... Ato aparata që i mas impulsi, brrrr, si është rëngojnë ato. Ato janë Qashtu janë në ato. Votuesit e heshtur. jo, Votuesit e heshtur. Ato janë qashtu fiksja e aparat. Do të thonë të kap në kafe dhe kun, ta paguan makiatën e ne ta shtrëngon dorën. Kështu ne sol ta bën brrrr, brrrr, të ngat. Me mirë, thotë ki. Ama në ki tjetri be i mirë. Ato janë informatorët. Hmm? Ato janë informatorët që i qenë informatat, i bartin informatat. Ato jo? Po, ato që e mos impulsi. Kasnjecët. Kasnjecët? A la ke jo? E nuk e di, ama kasnjecët i di. E ne, do me thonë, ekzistojnë turi farë Me be unë se di, a pi anketave i din këto votimet se kush sa të dale, ose... Ka be institucione që merren këto me anketime, me sondazhe, A e din si merren? A e din ti se ne që sa e bëjmë që këtë podcast? Që sa, pi mujnë e tratë. Po. Kemi nis Pi me në një, mars. me një pauzë shkurt verare, ta i kemi fillu prapë. Në kitë sferat e çuçkallëqeve i kemi trajtu. A e din ku bëhet çuçkallëku më i madh? Ku? Në shtab. Hadis? Po. E vërtet është. E vërtet. Nuk ka vend më çuçkallues se shtabi. Shtabi është një pi. Po, shtabi të hejmë palca te. Menda, mo. Nuk të hejmë palca, ai ka informata që në te nuk i kije për vetë. Për veten tënde. Ke shtabi përzihet. Ja, si u kuru. Do me thonë, ke shtabi përzihet një kazon i moth informatash ku te mund të marrish vesh atë sende që abe nuk ku voton, si voton, për ne pse voton e ne me cëllën o bo nervos, e ne sa o bo nervos, e ne kur do t'qa fale, po kush do të shkojë ti thot ati që t'qa fale, që të vishte një ke vota. Do me thonë, ati dihet kush kujt ja ka hatrin, që ai ta fkije se ati i ka met hatri. Po, si? Më thonë, atej mo përdoren kit, Ati kit është metodat E çuçkallëku. Po çuçkallëk Qish- është ajo. Qish ekziston për shembull. Për shembull, ti mund të marrish informacion aty djali hallës baxhanokut gazdës tond që do të votone, ke cëlla ku te i voton, pse voton o këzdis me atë, për i not, këtë herë nuk do dale, ama në krugun e ditë do dale. Kit, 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 do me thonë maten me saktësi, Me precizitet. me precizitetin më të madh. Kupton? Me thonë, E, në është një analizë. Strategjia e çuçkallëkut në analizës që i thot shoku jon është shumë me saktësi të lartë. E në institucionalizohet. Po po, institucion vetë është ajo. Po si? Demokraci. A veç i shfolen ti. Nuk ka vend më demokratik se. O, interesant është kjo shtabi, e din se e në atë mrenda ka rivalitet, mendoj, mrenda Kush ka shtabor. më shumë informacion? Kush ka më shumë informacion, Ajo, e, Prej të shtin. Bash jo e ti. ki din ma shumë. Ola, Prej të thot ka dalë. Ose del një emër në atë, thot e kush e një vëket, e thot ka dalë, se këto e di unë, o, e kom njeri unë. E ne fkasin telefon, e si ka hallet dhe Adisi. E, sheva Adisi, Meri ishte ai, vinte ka shtabi me ne ishte, ama më duket to tjeri që ja kanë punësou gruen, e në shtaj ka met as të ka as të tjem duket e kanë hjek ato të Po tjerë. si, po si. Pa kujt ja ka hatrin ai që ne? E ka dalë thotë se unë njoh njoni që ja ka a, Sa një athkene këti muhabetin e thot, tani aj. Ta zën guri do vëmën e në te. ose Meri ishte ki, po u martou çtaj, gjyshin e ka Je me ka ata. gjyshi. Je ka gjyshi. Kom pa unë shumë raste ku Me, hiqet po, është gjysh. Është dhëndër Ma shtëpiak. interesantja e din që sho, se si cëlli shtap e ka një njeri që i rejnë trokët e një din ki gjojat. Ama e rejnë trokët. Ama rejnë trokët, e në atë duhet të shkësh ta pejsish, e në së në qesish muhabet kollaj pi ati. Me dona do. Ama kur ta thot ai muhabetin, ai muhabeti është, Do me thonë, Beton. ajo është, po, qelik. ajo është Koxhabashi. Koxhabashi i heshtjes para zgjedhjeve. Po. Mundet, Ajo mund është, ajo quhet. është vetë heshtja para Mund zgjedhjeve. quhet. Ajo i heshturi, heshturi, heshturi. Nuk folën se ai. Ama i din kit. Ama kiti din, vallaj kiti din, shumë seriozisht. Ata i përshëndes kit shtabaxhit, ene atë e din shumë mirë se Qillat për qish, vendor. për qish e kom fjalën, dhe me thonë, si cëlli shtab e ka një informator shumë cakt. Ene, s'ka, pjati, ai rrin trokut e naj vetëm ngjon. Ngjon, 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 Hard diskun e fare. Ose këto, këto Kazanin si mund e ti mos si mund ti gradojmë për shembull kë, forumet me nivel çuçkallëku. Me nivel që çka laku. Për shembull forumi, unë mendoj se forumi rinaro ma poshtë, ato Me forumi rinar janë s'ka çuçkallëk. ato janë zemrat pastra, valla, ato janë tri, ato janë njerëz që duan të punojnë, ato për herë janë njerëz që nuk e kanë mendjen ke çushkallëku, po e kanë mendjen ke puna, ke aktivitetet, ke... Ati velshova një zvushnik që atë. E, ato janë për punë. A, këto, ma të këshiqe, këto që i din informatat, për shembull, ka Forumi çushkatator, burrave s'ka. Forumi grave. Forumi grave. O, Championska Liga. No, no, Champions- dhe burra që... Champions League. Jo, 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 jo. grave. Ma shumë, ma Ma e Allah forumi... vu qofte në partijave, ti mbledhi gjithë ato gra bashkë me një qëllim ti. e Vetëm politika e bon, vallahi bile Allah vu E, qofte. ta dish se I po... përshëndes ke ki aspekt. Dhe me thonë, Që shpeja di grasu një mbledhi shtej për një darsëm të organizush, ne këtej do mbledhi shtej për një parti, 2.000 gra, 10.000 gra. mbledh. Kit një qëllim, në një moto, në një numër. E në kitë rejnë trokët, që shumë e forta. Nuk e di, Po. s'fa ka im qas. Ka një shërbim special kështu që i merren me këtë punë, me çuçkatator të dashur të mi. Qi shërbimi është? Ato janë shqipet, Shqipet. shqipet, Shqipet Dhe shumë, me thënë. shqipet. shqipet, no no, shqipet. Ndryshon kjo. Shërbimi informativ partijak emergjent territorial. Oh, kjo Po. nga e ronë kjo. Që e dorën. Për shërbimin. Do me thonë, këto janë një skuadër e cila merret vetëm me informacionin. Do me thonë, këto njerëz janë të specializohet mbi këtë fushë. Këto nuk trajnohen ose nuk bëjnë kurse. për Shqipe këtë punë. lindesh, nuk Po, buhen. shqipe lindesh, bila emblemën e kanë shqiponjën me tre kreja. Si dhe më shqiponjën me tre kreja. Që më la? Ah, ti e krye tani. Po. Po, që që kështu, dele ne që, pse? Se këto di shqiponja shofin monës, ajo tjetra shef përpara. More, që që, A, i kap për qafe kjo? nuk i kap se nuk i don. E don vetëm ka shkon ajo. Dusha të them që këto E gjemojnë e informacion. gjemojnë informacionin aty ku ka, më thonë, më tepër informacion. Ja, jalla ku e qojnë, masi e gjemojnë. E qenë ke vendi dur. Ke shtabi. Ke shtabi, po si? Ma Ke pa- foreku. Po si? Ke foleja. Ke foleja, pa, pa, aty ajo ma pa informacioni përpunohet. A kanë kitë shtabet kështu? Njësia? Pa tjetër, më thonë shtabe shqiptare, mendoj se kit kanë. Ene Maqedojt? Nuk e di. Me në Maqedon të kanë si nuk kanë. Kanë, a? Po. Ha, se di. Orevi. Ame! Orevi. Ame! Kjo, Po. Organizacija za regionalni emergentni v Vnatreshni. vnatreshni informaciji. Ta dish me vlla. Vetëm se këto nuk kanë emblem shqiponjën me tre kreja, kanë një Luan me zok. Ka bilbil. bilbil, a? Dilvil. Ore ves krilla. O, ashtu, qup kasti. Vetëm çupkën e ka. Si e ka? Kështu. Çupka ta. Ejse. Që kështu o pona, do me thonë, këto janë ato që i merren me që shkalliqet më të mëdhoja. Do me thonë, këto janë mbi kit qushka Mbi tatare. kit forume, do me thonë nuk ka, do me thonë, këto janë skuadra ma e perfekcionizohet për Do me thonë pra. informatë. Po, A, ku e thithin informatën këto? Po, Se këto morat ku- kem pika strategjike. tjetër kondi, ku tjetër kond përveç se ke berberi, Allah. Ke berberi. Do me thonë te i Aty ku- rikthesh, atëherë kur te i din që zot taksistit. No. Po, Ma ne nejse. merren taksi marrin këto. Taksi po, ama në berberi jo një herë për herë, sidomos për fushato, berberi ai që i preferohet, i preferohet për fushat berberi. Me qonën e berberi pireçani? A, Ato s'u ne mbajnë brenda. Ma peti s'u ne mbajnë brenda. Se plasë. E di pi eksperiencës. Tamam, tamam, ama prejardhjen e Personale, po. kjeti Po. pi Reçani. Ente Kështu që mos Ente foli. jeni shqipe. E në unë jam Të je shqipe i Pasash unë lindje. lindesh nuk bosh. Lindesh, lindesh. Me thonë më shumë ke berberi, pra. Fushata preferohet berboja. Berboja është. Po, berberi është ë, Tajna sluzhba. tajnës. A Si njerëz e na. thash, ha njerëz natën. Po ha, një herë kështu jeni se jeni këto. Si që te je shqipja, Mhm. te je berberi. Unë të bëjmë skuadra, ki të bëjt berberi. Na Te- ti u te- prap ke berberi. Po ki je një, a njeh shqipe? Po i ki një shqipet, po. Ki njeh shqipet e din si funksionojnë. Te a je berberi i famshëm. Po. Hajde si e thithin informacionin. Ki duhet Unë duhet të vi ke kim të berberi. ma thithe informacion. Po. Dhe me thonë unë e kom mision që e marrë informatën Po, këti, po, ashtu? Te ke ta i mision, i misionar që ku i ke berbo. Ene do t'ja thithish informacionin. O, mera, A be hadis që? Oh, ne haftëm me ne varneo. E neresën be hadis që jo visën medan të kaj vullmishën be hadis që me. A, pa se nisën, e që te me qikta bira se ben. Ashe jo kari bazi ishter me ponte kotiqia merr vesh a nuk. O të pikati që burda Gel abi burajm sa kalqeni pikati Gjanëm Bekle pikati që bekle. Üzlemişidim salan biraz muzikiçe Zeki Müren dinleyesin pikati që Verbe Eski zamanlı. Verbe Yok yok. karayım be bayin şibe. Şişer dudağı böyle bikati që kesmeyem jiletli burada. Haydi Cani abinin. E, Neresin sen E, yok deme insan meydanda. Çiktëm, çiktëm gyremem seni biraz se nuk kisha pa moti be ti E po e në unë s'kisha pa te moti Nuk të kishe pa. Ej, një azbi be azbi që ishte një një topaçe, një një mafiash kështu një. Azbi, azbi. Një abe azbi bi kjella. Oj, azbi që as i shkojnë Slovaçk. Bravo. E, biçe tamam, biçe. Po, po biçe, has biçe. Has- po, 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 has biçe. Azbiçe, a ku është ai qish bën ai? Po, ai ka shku Slovaçk. Ka ke shku, shkoj shkoj, atje, a? Po, shkoj, A ka shkoj qel ai, a? dyqan ka qel atje, po, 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 shkoj. Ah, Nënën Azbiçe. këto e ka nënën? Po, nënën këto e ka azbiçe. A ku ku ku, ku e ka shpejn ai? ti? Po azbiçe arrinte në Vikinzi malo, ma Vikinzi, para, po. a. Tash i ka shku ke shesta zona. Se a, Po, ke- banesi ka marrë Se nënës qish vet, ka ati, po. kush ati? Po banesë, vetrin gruja. Vetrin kjo po, këto, a? Ate për mi qajtorin ke kthesha. Ke krivina Po, ke, kri, ke ras kërsnica. Ah, Qefe, Po. qefe sam. A pse shkoj ki si kishte punët me politikën kështu? A be, ai djali Mejr ishte be, po punonte Mejr. ke pozharna, pozharnikar ishte, ai. E, e qitën pi pune, se di që shu bodën i sent me këtë. Ah, e qitën, a Me si? këto të pushtetit si jon tashi. Nuk e din Po, si ka Përzin halet, një a? sent a e Ah. rokën atë tu bodën i senta. Nuk e di tash, e A ne punonte përzun se, atë, po, përzun, nuk Se se di si punonte. kishte punët, Meri kishte. A be, ai Meri ishte pun shtetit si ma mirë, po e përzun, e ne shkoj tash në Slovaçk, e ka qel dyqanin prap, el Tamam, tamam, be, tamam, njeri, njeri me halle, njeri me, me hallet e veta, me të kotiqia, merr vesh. Shefe, e gure Meri ishte ajo nën ati shumë për zotin që, ama, Po, be. e paska met vet, një njeri, teko, vet, Tek, njo, a? tek është vet është e shkreta, Shpejën e gjyna, ka tamam gjyna, aty, gjyna pa, e shkreta, e, be. aty rrim vet. Po i ka që qatë motrën e vet këto e ka. A sa vet ajo na ti ke motrata? Po nuk e di sa vetë ajo Nuk ke e di, motra, na, e tamam, nishta e kjo di se i mos ka më vdek. keq kuptoj, e Moti di. vakët ka vdek e Ka nishta. vdek, ha? Po, po, ka vdek e nishta, ndroj jeti, i ra Rahmet olsun infrakti, i xhanën, ra. Ej, be si shkon. E ne ka met, është motre vet, e ne dicol kam duket se ajo, ma nuk e di, ma shumë qish kanë, qish nuk kanë po, atë e si, di. Po, interesant, interesant. Nëse dë shkoj unë pak e, ne dë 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 vi prap do të Po shoh. pret të ta vrasje edhe këto sakall që ba- ma të të heki. Mo të tjese dhe një qime ka goja. A dhe që... Që regjia? Do me thonë i mlodhe informatën, ja? E mblodha informatën, e mora vesh ku i rej nona, e mora vesh se ka në një motër një 78 vota tjera. E ne mora vesh, duket se Azbiu nuk i ka merr me këtë punë. E ne, mora vesh se ke Azbiu duhet shkohet të intervenohet, për shembull, ti merret vota. Transfer të bëhet ke Azbiu. Duhet kit zavisi taj, zavisi. Taj duhet t'i gjetë shoqi Azbiut. Kit varet teja je ke skuadra e shqipeve të pushtetit atë të opozitës. Ajo më varet pi dispozitave. Njësitit. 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 Nëse je ke pushtetarët, atëherë duhet shkysh t'ja bësh mendën Azbiut se do të kesh prap ke fole e vjetë. Shefe. A nëse je me opozitarët, duhet Une, go Azbi. këto, këto ka një sen. Une misionin tim e kry. Une informatën e që ke vendi, ene ma pa ato si dhe veprone operativa, jo tjetër muhabet. Më thonë, po na jot një qëto. Po na jemo njerëz këto, Ne më shkoj atje kallzoj që këtu kështu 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 taj taj tin baba. Po në shqipeve që Po shkje. shqipet e përgjakshme me tre koka. Berberi famshëm. Lutem. E kemi Ama të jeni farë çuçka të ta ja, ja. Unë jam i dindët. Nuk jam i bukur. Ja vërtet e qorve. Ja vërtet, o, ti dhe qorë biqe. E te more informata, më. Po pak a Qish shumë. informata morki? Se di që që e ka ka gjëmo regjia, e ka Se unë nuk isha atej. Ti më lota informatat. Ku je ka je hup me qysh merre. Pa, pa, pa. A ke dal, moti s'ke dal. A vetëm për zgjedhje dil të i për mejton. Berberi, o tajna sluzhba. Është mori info ke berberi dhe mori shumë kom thonë pi ke epizodat e kalota se ke berberi me ret informata. Mera, mo këto shqipet na dulen ma, ma... Po ka edhe do shqipe o pasen si Ama këto. me, këto nuk janë. Berberi jo intensivisht 24-7. Shqipet një herë në 4 vjet, berberi o 24-7 atë, online. Dalin. Me që i, ra llafi këti Hazbiut të improvizuar. Hazbiut Java- si shkojnë Slovaçk. Java këto gyrveqarët, a thuve në ndë në mbështesin këtë cikël zgjedhor. E, po, është Se më din, shumë kum pa gjatë fushatës takime me Zvicrën, takime me, me diasporën. me diasporën. Thu do vinë ato të burrat. Besoj se po, tash kush ka mundësi të vijë, o mirë të vijë, të hape një kontribut për vendin e vet. Më erdhe ishte. Më erdhe ishte, të vinë se në ato janë hisetarë të këtij vendi, në ato i takojnë Po, këtyre mendoj. trojeve. Dal zotës. Po si dal zotës që në ato kanë vatonin e vet këto. Për ato E që ne vinë, mendoj se u takon. po mendoj, ato u takon të vinë, ama për ato që vinë me. Po. Për ato që... da andën një hamburger. Da andën një hamburger ato këtu, dhe pëjnë një ujë mineral. Po si. A për ato që s'un vinë, sidomos për ato që s'un vinë si jonë Zvicër, që më e ndjenë vetveten jabanxhi, dhe me këta ndjenë vetveten si jonë ke shpeja, mund shkojnë ke Bex Grill House. Ta ndëni fli, ta ndëni byrek, ta ndëni qebap, bosanski qebap, ose dëni qebap Kosove, ose qebap Maqedonie, O, mund të hanën e dëni suxhuk, e në suxhuk kishte atje. Suxhuk kualitet. Po, suxhuk kualitativ kishte ke Shqiptar. Bex Grill House-i, mendoj gjithë çfarë suxhukash kishte. Bile bile ato ofrojshin e në shërbime bife në këto në drek si shkojnë pauz, dhe me kësion kjo orari punës dalin pauz, mund shkojnë atje të ndëni tafçe, të ndëni taf tironse, ndëni taf Tironse. Elbasani. Tradicionale. Mund ta gjemojnë atë, ta hanë, ta ngjem vetveten se jon ke shpeja atë, le më mërziten, mund shkojnë ta gjemojnë një drek, një dark ke Bex Grill House. Mi do artrokiqe. Respekte. E, do me thonë e mshel, e mshel bankën, se shte i shqiptarët na për banka, po me. E mshel bankën, shkon e vret një tafçe. E vret një tafçe, bile bile mund të ungjet e në sofër. Të mendone se në katon, nuk nuk në Zvicër. Po si. Respekt, respekt. Lili, vërtetet me ke televizia një, një logo e re aty. Uh, është e vërtet shqipe, nuk është e lehtë. Ja, Rivedil, rivedil. Na qiti veshët, vaj, A, si... si që e dham fjalën, Rivedil është sponsori jon general më i ri. Firma e cila mirret me shitjen e ngjyrave ekskluzive, po ashtu edhe përpunimin e tyre. Me thojnë, dash mrenda, dash për jashtë objekteve toksore ose jashtë toksore. si Raffaello, Sahara ose italisht si ishte ajo? Travertino! Travertino! Travertino, Oh, si. cappuccino. Amici, cappuccino, travertino Mund shkojnë gjëmojnë ke Rivedili Po ashtu, uh, Rivedil Academy Oh, 2025 është në 23-shin dhe 24-in e këtij mujt Mund shkoni ta gjëmoni punën e firmës se që ish bon atë. Dhe me thonë atë shkojnë në akademi, mësojnë. Akademi e në atë ashtu akademi unë s'besoj se ka në Ballkan. I novitete. Kështu mund t'hipni në Instagram ta shefni, i ka reklamat mendoj profili, mund shefni akademi se qish bëhet, qish mund bëjnë njerëzit me ngjyra. Respekt. Picasso! Da Vinci! Pablo Rivedillo de Picasso. Respekt. Freskoheni pak me... Freskohemi pak me Unë e bile u freskova pak me solja pa. Valle unë me Qit ma një sola. S'jam fresko të të kallzoj drejt Nuk. Se kom la gojën pi parës Fresko, fresko. Me një go plus se u bo vonë mo Dhe hipi me në zgjedhje parakohshme Si ishte ajo Është një parazgjedhor. Është parazgjedhore Para heshje zgjedhore. Të pim një go plus të marrim pak energji Se duhet të rejmë trokët 24 sa Dhe pjasë e tomë të ima. Së në rejsh trokët me atë. No, këta i dhe nesim do folim Dyshoj se ti mund të rresh drogë. Vazhdojmë, Vlak Vercolung Logistik AG Krejt bashk shtetasit ton uh, që jetojnë në Zvicër, Shvajcari. që kanë të binë raçe, qere, helikoptera, Vota. vota në Zvicre. Mund të kontaktojnë ke kompania Vlak, po ashtu edhe ato që kanë të bëjnë carin, mendoj pi Zvicre të ko, po edhe anasjelltas, pi Maqedoninë në Zvicër. E njëjta mund funksionone me kompaninë Vlak Vercolung Logistik AG. Danke schön, danke schön. Dhe për gjithë ata që vinë të votojnë, por s'ka kush të vinë e t'i marrën nëpër aeroportet e Tiranës, Prishtinës dhe Shkupit. Mund ta kontaktojnë kompaninë Momo Momo. dhe të marrin ka një rentakar. Bile bile, sa e pash në Instagram, nëse nuk jam gabim, Momoja kishte marrur një Lamborghini prestigjioze. Lambo. Orange Si zap me shko ishte ta Lambo. shohim, ta provojmë një herë. Ne ta e duhet shkojmë t'ja bëjmë për ajër Lamborghini Duhet një Edhe ta herë. bëjmë një kruk me një sebep Po. Se e kina këtu Ka- sponsor general Kush do e vozisë Lamborghini? Unë e jom Te talip i i vozit. pari Më vdjeksha pa më e vozit një e Te i që do vozisë? Unë e qishta mjese mu, si për herë. Suvo vozaç dhe e ma e ma disin Se mu më ka met ceni që është taqë. Shtaqe. Unë ate shtatëshja nëse të ka met seni mu Ma qiti seni Lamborghini Nuk shtatëshja Unë dhe marrë shtaqë. Unë dhe e mor Lamborghini Pa e Lamborghini jo. Te? Qish do më ipni ju ndonjë sen? Një palla. Palo Polo. I ka treja, në polo ti ka Automatish treja. Automatish. Treja i ka, oni nuk ka Me problem. thonë, te mund fish palla e qana te ku duhet. Po si Ken vet. Ta ban gajle. ashtu, a. Ale. Ta ban kuferin. Votusin ta qon. Tezën e ati. E merë e qon. Mund që është votush me qerët e momos Po si, Po. po si, po si. Nuk ka problem. Danke momo. Danke filmon Atëherë ne nuk na ngelet asgjë tjetër, miku im i dashur. Për po se përveç të thurim ndonjë fjalë të mençët Fjalë të mençët ene të hejmë në heshtje para zgjedhore si burrat. Para se me hej heshtje para zgjedhore, ja japim fjalën Adisit. Faleminderit, i nderuar Na na thuaj diçka për procesin zgjedhor. për procesin zgjedhor. Do kisha dasht të apeloj deri tek qytetarët që të jenë të qetë, të veprojnë në mënyrë demokratike dhe ta japin votën e vet aty ku duan dhe ku mendojnë se duhet ta japin. Por të votojnë mbi të gjitha. Do me thonë ti kërkon dalje masive. Unë du qytetari të vendosë vet për fatin e vet. Me që jemi këtu shteki këto mesazhe sensibilizuese që qafë të dive kështu fteje. Um, a është më mirë kështu kit dalin të votojnë? Po është shumë mirë dalin. Unë mendoj se është me dalin vot. Pa qetër se është. Se për shembull unë kom një përshtypje se qytetari, sidomos në këto vendet ku jetojmë ne, hala sikur nuk e din fuqinë e votës. Se sa takat ka një votë. Po një Edhe votë, vi njerë ka të muhabetet që ne me shaka i themi këtu, e shet votën se shet votën. për shembull, një votë mund ta ndrone në kandidatin. Nëse 100 101 ndron kandidati. Dhe aq është fuqia e votës. Se n- ne. Realisht, me vërtet nuk e dim fuqinë e votës, se sa takat ka një votë. E në atë e, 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 e bëjmë kështu, do me thonë, hejmë trans që këtë fushat, se o, njëni një hamburger, o, njëni një shishe ujë, njëni një punësim, tjetri një ashtu, edhe edhe u, shkoj vota. Ma pa ku kat 4 vjet te, për qatë votën që te e ke dhonë ditën e diel. Pra ne, unë e mendoj se duhet e, para njëherë Fungjet qytetarit, bëhet një refresh katroni, e ne ta shofe ku e çon atë votë. Ama ma kryesore dalet votojnë. Pa tjetër. Se e ke pa, ta, ta relaksojmë prapë situatën se shumë serioz. E ke pa kur dalin anketat. Ki kandidat ka 6%, ki kandidat ka 7%, ki ka 8 e gjyms, ki ka 10 e gjyms, të pa përcaktuar 6 Po. Kush janë ma shumë? Gjashtëta, kush o ma shumë? Pa me u përmledh ato dalin të votojnë kitë, qysh të bëhet to? Po, urdhër. Paramendo të votojnë kitë kësa milionerin ato. Oh, oh, Lila kësa milioneri. Krejt ato që s'din ku të votojnë, të votojnë numër 13. Kësa milioneri atë. Edhe nëse nuk e kini numrin 13 atë, ju kini të drejtë. Ta merrni fletën e votimit. Ta shkruani vet 13-ën atë. Po. Pik kësa milionerin ta rrethoni. Zhë. Dhe vota juaj Është e pavlefshme. Është normal. Mirë po dhe do t'i lusim të gjithë këshilltarët. Këdo këshilltarët po, Vëzhguesit. vëzhguesit. Që në fund t'i njefin votat atë. Ta informojnë Alilin se sa vota ka pas kësa Po kësa milioner. milioner. milioneri. E ndëshofim edhe ketë Ksamili jo i dashur Dhe një votë. motiv, motiv për të kandiduar në zgjedhjet e radhës. Unë ene pse na përçaj kështu me partiakisht unë Alili, do ta kisha lut të mos ta prishe procesin zgjedhor, të bëhet pak më serioz me dhe një dill, që vota të ketë vlerë. Ene pse Unë jam me Ksamilin këtë rast. te bono me Ksamilin, Vatoni numër 13. Le ka po këta dushmanit e. Unë jam ta vizatoni Ksamilin atë. tamam. E në unë jam. Dilni zot kularit, Vizatonje. votoni qytetarët e dashur. Votoni. Merë po është mirë qenë. të votoni. Ka dhe votoni si do votoni, ju e dini ma mirë, ama mirë është votoni. Votoni, mos e nalni dorën. Mos harroni po ashtu, E, të na boni Votoni e këne pak. Votoni në ke YouTube-i ka një subscribe, ke Instagrami, ke Facebooku, ke TikToku ka një follow. Edhe na ndiqni, vazhdoni të na ndiqni qytetarë të dashur, zgjedhjet do sosin, ne do vazhdojmë. Po. Faleminderit që na ndoqët. Uh, ju mirëpresim me një episod surprize javën tjetër. Miru pafshim.